tri gjëra që nuk e harron asnjë njeri me i marë kur niset për pushim. Pasushat. Dokumentat, okej, okay, e sa. Dokumentat, po. Për të foli, parët që e këtu kartat. Parët, dë, po. Po, dhe normal, qilësat e veturës, tjere që. Jo, hajde të forkë, tretën a fedin. Parat, edhe dokumentet. Përshkirin, kryesore përshkirin. Përshkirin. Jo, jo nuk është përshkirin. Bagazhin, bagazh. Shaj bjen me bagazh, që apo të në thonë. Ti e shate trupit e shqeqen. E sakt, robat, robat. Tre gjëra që janë të rëshqitshme. Ha, okulli. Jo, nuk është. Baba okay. Këto? Sapuni. Kush? Sapuni. Sapuni. Kështu kërë e menon është, po jo në këtë rast. Jo në këtë rast. Tre rëshqitshme. Po, të rëshqitshme. Tre gjëra ose... Po? Livoria bananit. Livoria bananit. Jo, jo, nuk është këtë rast. Baba këto? Topogani. Topogani, jo, jo, nuk është, nuk është. Që ma e në të nështë të rëshet që e ka të usjet. Kretë që të rëshet, po zdo me thonë me konë veç, mundët me konë edhe... A bën jo? Gjales, alo? A bën? Po, bën. Skijat. Kush? Skijat. Skijat, jo, nuk është skijat. Peshku. Peshku, e sakt, apon? A ka të bëjë tjerat me gjales, apo jo? Edhe një ka të bëj me gjallis, për janë po të ndihmoj, po. Ha. Rëshqet. Rëshqet edhe një... Ku, ati mbësën sa gjallis atë jënë? Po, dhe vesh, diçka që rëshqet. Qësh, nuk jesë për rëshqet. A, për gjarëpri? Gjarëpri, dë, edhe një është tash nuk ka të bëj me gjallis, a është diçka që për njëme është rëshqetshme. Jo, vazhdo me ato. Hajde, baba këtu. Edhe një, a? Po. Është gjithë peshku, është gjithë gjarëpri që rëshetë, shkën të rëshit, ose edhe kërmili është që atë familja e gjarëpnat, kërmilat, që to jënë okej, okay, edhe një diska tjetër që për nuk ka të bëjmë me gjales, po që është e rëshetë shmë. Voj. Kush? Voj, rëshetë voj. Voj. Por rëshet më vaj, e vërtet është rëshet, po jo në këtë rast. Hade Aponga, kina e përgjigje? Po, valaj më shenja një të këfar topi bowlingot. Topi bowlingot? Po. Pa e nuk rëshet, pa e shtyte, kështu, pa e... Aha. Nuk është do me thonë topi bowlingot. Baba këto, Fred, baba këto, hajde. Me gjales nuk ka ma, së të nda... Gjales ato krejtën, ke gjarë prej edhe peshku, tash është diska tjetër. Po është, që është... Në që e bojnë nga për dyta... Po, na, në Kosovë shpesh në ndovë me rëshqit në qase. Me të rëshqit guha. Me të rëshqit guha. Që bëjmë të rëshqit guha, po. Jo, jo. Loqi. Ha, e sakt, bravo Pong. Balta, ose Loqi. Po, si ta përmendës Kosovë. O, Kosovë, do se shkujtu. Po, pra, në balë të rëshet shumë njëre, aki, po, në momentin se që shkel në balë, me një rëshet. Baba, këtu të përshëndesim. Po, Bob, tung, tung.